Një urdhër i Vladimir Putinit për të goditur Ukrainën ose perëndimin me armë bërthamore do të injorohej nga komandantët e tij të lartë, ka thënë një gazetar investigativ. Shumë zyrtar kryesor ushtarak dhe të sigurisë si dhe miq të oligarkëve besojnë se Putini është duke vdekur ose është i sëmurën, tha Kristo Grosev, i cili është një ekspert për çështjet ruse. Sipas tij, duke e besuar se Putini mund të vdiste së shpejti, rrethi i tij brendshëm nuk do të rrezikonte të shkonte përpara një ekuivalenti modern të gjyqeve të Nurembergut. Për këtë arsye ata nuk do t'i bindeshin urdhrit të Putinit, pohoi zoti Grosev. Presidenti rus vendosi forcat bërthamore të Moskës në gatishmëri të lartë, menjëherë pas pushtimit të Ukrainës me 24 shkurt, duke rritur frikën se mund të shtypte butonin e kuq. Dhe në mes të rritjes së mbështetjes perëndimore për Ukrainën, Putini ka bërë disa kërcënime duke thënë se ato mund të përdoren nëse cënohet ekzistenca e Rusisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.